Evolution Dance Theater vjen përpara publikut të gjerë kanadez me një tjetër shfaqje të magjishme, Follow Your Heart. Është një përzierje fantastike e rrëfimit të lindjes së mesme me kostumet e larmishme, vallëzimin tërheqës, si dhe me gjinitë ndryshme muzikore si hip-hop apo muzikë orientale. Nga data 8 deri më 11 maj në Harbour Center. Një shfaqje me një mesazh universal. At the end of the day is our life, is our journey, is our destiny, is like follow your heart.